Në të cilin një ushtrim, ku thot një alken kur adicionon ujë formon një produkt që përmban 34,78% oksigjen. Tek pika A na kërkon të shkruajmë reaksionin e adicionit. Atëherë kemi alken ku formula e përgjithshme është CnH2n plus ujë dhe do formojmë një alkanol ose një alkool, ndryshe CnH2n plus 1 OH. Tek pika B, kërkon përcakto formulën molekulare dhe emrin e alkenit. Atëherë ne dim që te ky alkanoli apo alkooli përqindja që zë oksigjeni është 34,78%. Atëherë çfarë kuptojmë nga përqindja e një elementi? Kuptojmë vendin që zë ky tek formula jonë. Pra ndryshe ne përqindjen e oksigjenit do ta gjejmë si raportin e masës atomike të oksigjenit ndaj masën molare të alkanolit herë 100%. Nga kjo ne gjejmë masën molare të alkanolit, masa atomike e oksigjenit ndaj përqindjen e oksigjenit herë 100%. Pra 16 që është masa molare vëmë për mol ndaj përqindjen e oksigjenit që e kthejmë 0,3478. Bëjmë veprimin. Në den 46 gram për mol masa molare. Atëherë shprehim tani masën molare të alkanolit në varësi të n-s. Pra ne do ta kishim n herë masën atomike të karbonit plus 2n plus 1 herë masën atomike të hidrogjenit plus masën atomike të oksigjenit plus atë të hidrogjenit. Pra 12n plus 2n plus 1 plus 16 plus 1. Kjo është e barabartë me 14n plus 18. Nga ana tjetër ne kemi të barabartë me 46. Atëherë 46 minus 18 është e barabartë me 14n. 28 varet me 14n, nga kur gjejmë që n-ja është e barabartë me 2. Nga n-ja që është e barabartë me 2, atëherë ne kuptojmë që alkeni jon do jetë C2H4. Pra eteni. Tek pika C, ku na kërkon a paraqet izomerit cis trans ky alken. Atëherë, izomerit cis trans paraqesin të gjithë alkenet ku karbonet e lidhjes dyfishe janë të lidhur me dy grupe të ndryshme. Në rastin tonë ne kemi grupet e njëjta tek secili karbon, pra nuk paraqet izomeri cis trans. Gjithashtu mund ta fiksoni që izomeria cis trans tek alkenet shfaqet duke filluar nga buten dyshi. Kështu që direkt nëse ju del eten apo propen, nuk do të shfaqet izomeri. Po të shkruajmë reaksionin e plot të veprimit hidratimit të alkenit me ujë, atëherë do fitojmë metanolin C2H5OH.